tot ușa cu-a-t-o caciuva. Vai, zat bucura, si veni Ionuca. Buia-na tot ușa cu-a-t-o caciuva. Vai, zat bucura, si veni. Parusha Zemi, Knaci. Po shem prej këtu, po vim atje, Parusha Zemi. Përshëndetje. Përshëndetje. Knaci, ju kemi faleminderit. Përshëndetje. Faleminderit që jemi nesër. Mirëmëngjesi, Knaci, këtë ditë feste me qenë mesin tuaj edhe para gjithë aty në shikuesve që po na përcjellin këto momente. Ditë feste, siç e the, si është dita sot për ty? Po është ditë natyrisht e gëzueshme shumë, por edhe me emocione, pa tjetër, kur ke parasysh që për këtë ditë që ne sot me festu, janë bërë sakrificat të tona, deri me kulmimin e shpalljes pavarësisë Kosovës, që ne sot është një ditë shumë e veçantë dhe natyrisht duhet ta përjetojmë si një ditë feste dhe të festojmë. Ditën kur shpall pavarësia Kosovës ke bë muzikë në ndonjë event? Po, kemi bë muzikë. Kujton atë ditën? Po, në sheshin 21. E famshme. Sheshin 21 kemi qenë një grup i madh i këngëtarëve, i artistëve, kemi performuar aty, kemi ne derish vonë dhe kemi festuar shumë. Dhe se ka qenë emocioni veçantë. Është një ditë e paharruar gjithsesi, Uroj që për brezat e ardhshëm, ky vend i jon, ky shtet i jon të jetë sa më i fortë edhe të mos kemë telashe gjeneratat që vinë. Po besoj edhe për juve është një emocion ndryshe kur i këndoni atë dheut edhe vendit. Po, gjithsesi, sepse thash edhe më herët, sakrificat për këtë ditë kanë filluar qyshmati, shumë njerëz, shumë bërë vite më parë. Vitet e tanë dhe së fundmi ushtria qlirimtare e Kosovës ishte ajo që natyrisht ja dha kulmin kësaj lirie në bashkëpunim normal me aleatët tanë ndërkombëtarë. Dhe ne sot urojmë që ky shtet jetë sa më i fortë, sa më i fuqishëm për me që u aspiratat e rinisë tonë. Urojmë shumë, urojmë edhe ne kjo është urimi. Pak, po ka momente kur rinia pe humë shpresën. Dhe po mendojnë që dikun jashtë gjenë më mirë perspektivën ose të armën, po uroj që ky vend jetë më i konsoliduar dhe të krejë kushtet sa më të mira për rinin tonë, për menajnë këto me zhvillu vendin tonë. Dhe në fakt, juve ju bie që vazhdimisht jeni në performanca për Sabnis Kurt, po ashtu edhe për Mbrëmi Live, një nga zërat më të mirë të muzikës live, po ashtu, ka qenë një vit i mbarë ky aktivitete, edhe pse kemi parë pas të masat në mes, po gjithsesi... Masat e kam bërë vetën, unë personalisht pak jam tërheq, këtë periullën e pandemisë, s'kam qenë aktiv si kur për para, për arsye se u te i kaleshin ato regullat, normat, e nuk doja me ardhë policia, me atje me na ndërprej, me me të këndu në gjysë mikrofoni, nuk doja, kështu që i këm ndërprej, shumë rallë këm performu. Kështu që tash, po besojmë si kënë shumë vendet tjera të botës që veç pandemija gati veç për japin fund, shpresoj që dhe të nga. Edhe Kosova, shumë shvejtë.
Mirë, ne do shihemi edhe njëherë gjatë kësaj pjesë programi, sepse kemi edhe një këngë për të performuar. Faleminderit shumë që ishe këtu dhe shihemi vetëm pas. Faleminderit, me shumë kënaqësi.